për ta mbyllur nëpërmjet shoqatës suaj besoj ose çdo mekanizmi që ju vet keni do duhet që brenda paraditës së nesërme të na bëni me dije pes përfaqësuesit për bordin kombëtar të furnizimit me karburant. Nesër pas dite bordi do të mblidhet. Natyrisht si mbledhja parë mirë do tjetë që mbledhja tjetë me prezencë fizike, pastaj çdo ditë bordi do të mblidhet me me Zoom dhe të gjithë të tjerët që dëshirojnë të hyjnë dhe të ndjekin, mund të hyjnë dhe të ndjekin, pasi problem, pra furnizuesit, dhe të gjithëve në fund do t'ju jepet çmimi, që do të shfaqet në tabelë ditën e nesërme nga bordi. Nuk është absolutisht, duhet ta përsëris, as qëllimi dhe as prirja e qeverisë që të imponoj çmime, sepse kjo nuk funksionon e dim shumë mirë, por ama qeveria do të garantoj transparencën e plotë të çmimit, do të dëgjoj të gjithë argumentimin e strukturës çmimit dhe pastaj do të thot fjalën e fundit për çmimin. Në këtë fazë. Me objektivin që furnizimi të jetë i garantuar, furnizimi të jetë me një çmim ku të ardhurat e furnizuesve janë vetëm për të rezistuar pa humbje, po jo për të fituar, dhe marzhi i fitimit do të ngrihet sipas vendimit që do të marrë bordi, dhe çdo furnizues që do të vendos në tabelën e pikës furnizimit të tij një çmim të ndryshëm nga ai që vendos bordi, do të humbas pikën e furnizimit. Kjo do të jetë sankcionuar në ligj. Në aktin normativ që nesër do të jetë në fuqi, do të jetë sankcionuar që pika e furnizimit merret në administrim nga shteti. Dhe ndërkohë duhet ju informoj që ne si qeveri, Ministria e Energjisë dhe Infrastrukturës do të angazhohet për të krijuar rezervën e vet. Duke përdorur alpetrolin për të pasur aktorin e vet. Për ditë të këqija, kuptohet. Kështu që ky është thjesht për informacion. Ne do të jemi 100% në dispozicion për çdo ndihmë. Nëse do të shohim që problematika e furnizimit do të agravohet, dhe ju do të jeni 100% në dispozicion, jo për të na ndihmuar ne, por për të qenë në lartësinë e kësaj sfide. Kjo është një situatë e jashtëzakonshme. Mungojnë bombat, lavdi Zotit, mungojnë shkatrimet, mungojnë dhimbjet e tmerrshme të plagëve fizike të luftës. Pjesa tjetër është pasojë e kësaj lufte, dhe këtë pasojë do përballojmë duke qenë vetëdijshëm dhe duke dhënë shembullin. Siç po e jep qeveria, që ka marrë përsi për diçka që asnjë lloj llogarie racionale në kohë të zakonshme nuk e pranon. Të paguaj 80% të çmimit të energjisë për të mos i lënë asnjë gjyshi, asnjë gjyshe, asnjë prindi një faturë lufte ku çmimi i energjisë kërcen. Dhe të gjithë po e paguajnë njësoj sikur s'ka ndodhur asgjë. Dhe duam ta mbajmë këtë. Por ky është shpenzim maramëndës, që ta kuptojnë të gjithë. Dhe larg qoftë që të bënim të kundërtën, që të rrisnim çmimin e energjisë për të
hequr një taks, taks në qakullimit nga shpimi naftës. Do me thënë, të ngarkonim gjithë popullin shqiptar dhe gjithë ata që janë më vulnerabël me një barë që do t'ishte realisht, realisht, psikologikisht dërmuese për të lehtësuar një pjesë tjetër e cila ka më shumë mundësi. Ky është fakt. Ama, kjo pjesa tjetër që ka më shumë mundësi nuk mund të jetë në asnjë mënyrë viktimë e spekulimit, e abuzimit, e çmimeve që kërcejnë, a thuhet se janë tabelat e Dow Jones-it dhe jo tabela një pikë karburanti me sekonda. Kjo nuk ka sens. Nuk ka sens që në këtë kohë një furnizues ka një çmim 240, tjetri shkon 260, tjetri ja fut 270, to nuk kanë për tu. Këto janë gjëra që mund të ndodhin në kohë normale, secili i vëçmimet si doj, se këtë sistem kemi zgjedh. Nuk kemi zgjedh një sistem tjetër, nuk jemi në komunizm, ok, po sot jo, sot kjo nuk mund të tolerohet dhe nuk ka për të toleru, të jemi shumë qartë për këtë. Kush do të shkoj të pika e karburantit, do të di eksaktësisht se çfar po paguan. Kaq po paguan për këtë, kaq për këtë, kaq për këtë, dhe nuk po paguan që dikush të shfrytëzoj luftën për të vazhduar të bëj para në kurriz të ti. Këtë duhet garantojmë ne. Asnjë gjë më shumë, asnjë gjë më pak. As në asnjë mënyrë të hym në rrugën pa krye të shtrëngimit të furnizuesve që mund të çojnë falimentim. Jo. Ndryshe nga të tjerë, ju nuk të shkoni në shtëpi në darkë me humbje. Por ama, nuk do shkoni në shtëpi darkë me fitim. Do të shkoni në shtëpi darkë dhe do flini me idenë që i shërbyet popullit tuaj në kohë lufte. Kaq. Asnjë pamirësi. Në fakt, vetëm një shërbim. Ju falenderoj shumë dhe jo, shpresoj që ti nështroheni me dashamirësi, me vedije, me patriotizëm këtij vendimi. Për këtë arsye, në këtë moment e drejta e fjalës kalon për nëmbledhjen e bordit. Shumë faleminderit.